Ne po vinim drejt Tiranës, edhe afër Kaca Italias aty, po shikoj që u bloku rruga aty dhe trafiku. Edhe ula shpecin e mjetit, sepse thash duke ecur avash. Dhe pash një makinë që po na afrohet këtu nga afër, dhe duke qenë pak i vëmendshëm nga natyra gjithmonë se kam punuar me këtë pjesë të sigurisë edhe e njoh mirë këtë sektor, na rrethukuan makinën, tre makina rresht dhe dolën ca bandit me maska. Që ishin shumë, nuk kishin as uniform policie, kishin vetëm jelek dhe kishin armë dhe ne u terrorizuam. Na hapën dyrën në mënyrë çnjerëzore dhe na bën presion, hajdeni me ne, po kush jeni ju që të vimë me ju? Kush jeni ju? Na jepni një mandat. Kush jeni ju? Ne ata po na grabiçin u duk. Menduam se na bën një akt. Dhe për momentin u trembam, po u tregova akoma dhe më i fort. Pastaj sepse kur e pash një makinë policie që erdhi, e pash që ishin ta policia e Edirames, policia Domanit, edhe nuk kishin asnjë vendim, asnjë gjë. Vetëm tha do të shoqëroni me ne në komisariat. Të dy tha do vini bashkë me ne. Edhe vazhduam ne pastaj në komisariat. Moment që hym në ambientet e komisariatit. Ata nuk bënin asnjë veprim aty brenda. Sepse prisnin urdhat nga lart, prisnin urdhat nga Domani dhe nga Rama. Nuk bënin asnjë përzërbal ndalimi. Nuk kishte i zoti asnjë nga policat që të firmoste. Vinin vërdall korridorëve dhe flisin me telefona të gjithë. Dhe nuk e dini çfarë po bëj. Ishin në një akt, ishin terror, ishin kriminal. Ushtroni presion ndaj me aty. Ishte një akt i tmerrshëm, më kupton, jam shumë me emocione nga këta lloj njerëz se ku banojmë këtë jetë me këta njerëz të poshtër, me këta polici, që janë polici kriminale, e Altin Domanit, e Edi Ramës, e grupit Sorësit, me vjedhje shumë të mëdha që po ndodhin vendin tonë.